Të nderuar televizikues, mirë se vini në Slogan. Në emisionin e sotëm do të flasim për bujqësinë shqiptare. Pikërisht për të folur për këtë temë kaq të gjerë, kemi të ftuar zotin Josif Goreja, administrator i ndërmarrjes Bruka & Sinding. Zoti Goreja, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit për ftesën tuaj. Të hidhemi direkt në pyetjen e parë, siç anoncuam edhe në fillim të emisionit. Si shikoni zhvillimet në bujqësinë shqiptare aktualisht në këtë moment që flasim bashkë? Pa tjetër që bujqësia shqiptare shënon, është një nga fushat e cila shënon rritje të vazhdueshme dhe unë jam shumë optimist se kjo rritje do të vazhdoj të me ecurin e drejtë anishme. Është shumë pozitivi që bujqësia shqiptare ka mundur tashmë të çajë shumë mirë me në tregjet përreth nesh, me eksportet e saj. Dhe kjo është një nga drejtimet kryesore ku bujqësia duhet të drejtojë vëmendjen, pra eksportet, për të mbuluar sa më gjerë me produktet e saj, zonën përqark nesh dhe më gjerë. Të bëj një pyetje tjetër, ka lidhje po me aktualitetin bujqësia shqiptare. Aktualisht, pas vitit 91, ne kemi parcelizim të tokës bujqësore, zënit të tokës bujqësore me ndërtime. Pra, si e shikoni ecurinë e asaj bujqësie intensive që ishte me këtë bujqësi aktualisht dhe që ka korur dhe suksetet e veta, si që tha. Pyetja është shumë e drejtë, është tashmë një fakt i njohur, jo vetëm dhe këne, po dhe më gjerë, që ndarja ose rindarja e tokës në vitin 91 me atë ligjt famshëm ishte një nga handikapet më të këqija që ndodhi në bujqësinë shqiptare. Dhe kjo e ka, një farë mënyre e ka penguar bujqësinë intensive, por nga ana tjetër i ka dhënë shtys një mundësie tjetër, i ka dhënë shtys bujqësisë në ambjente të mbrojtura, pra në sera. Pra duke qenë parcelat e vogla, është më mirë, dhe u mendoj për këtë sipërfaqe, edhe në totale që Shqipëria ka, futja në bujqësinë në ambjente të mbrojtura është e ardhme e bujqësisë në Shqipëri. Pra kjo është perspektiva. Dhe unë jam shumë optimist. A shihni shembuj të kësaj lloj bujqësie, pra që thatë që i takon të ardhmes bujqësisë shqiptare në Shqipëri? Po ju të regoj, do më thënë, bujqësia shqiptare ndahet shumë mire, shumë e qartë, ke një zonë fushore që është bregdeti duke filluar me qendër në divjak dhe më gjatë, gjithashtu bujqësir intensive është dhe në zonë e Korçës, dhe pas taj kemi bujqësi në zonat e mbrojtura. Tjerat janë parcelat vogla, pra gjithandej në Shqipëri pa tjetër që punohet, nuk duhet më falni, nuk duhet më keq kuptoni, po këto janë dy fushat kryesore, divjaka dhe Korça. Mëtej, përsa e përket ambjeteve të mbrojtura, zhvillimet më intensive ne i shikojmë sot në zonën e Goriçanit, ku në 3-4 vitet e fundit janë tre fishuar si përfaqet. Flasim për një zonë që para 3-4 vitesh ishte 50 hektar dhe sot numërohen mbi 200 hektar. Pra një ecuri dhe vazhdon, ritmi i ndërtimit serave vazhdon. Një dukuri e re në bujqësinë shqiptare është edhe kultivimi nga ana e fermerit të kulturave të tjera që nuk ishin kultivuar aq masivisht se sa para viteve 90. Për shembull, nuk shohim kultivim të drithrave të bukës. Shohim perime, shohim fruta. Është një gjë e mirë kjo për fermerin, duke përshtatur në ekonominë e tregut gjithmonë. Ne jemi tallur, po shumë më herët dikush një politikan i madh që ka vizituar Shqipërinë, tha pse se mbillni Shqipërinë gjithë mandarina. E kupton? Dhe u mendoj që po të rikthehemi vërtet neve, a duhet neve të prodhojmë drithra për lopët dhe për këto? Mendoj që jo, s'kemi pse, sepse neve ato tokë që kemi duhet të shfrytëzojmë diellin dhe detin dhe ujin që kemi për të prodhuar ato kultura që kanë më interes. Pra bujqësia shqiptare ka marrë rrugën e duhur apo? Mendoj që kultivimi i perimeve dhe frutikultura janë dy drejtimet më e fitimprurëse për bujqësinë tonë. Dhe këtu duhet vazhdohet edhe në të ardhmen? Dhe unë mendoj që kjo është një drejtim shumë i këndshëm, shumë i mirë. Po, hidhemi në pyetjen e radhës. Ne kemi vizituar serat tuaja në Divjak, ku kultivoni farat, fidanet, si dhe tregtoni inputet të ndryshme për bujqësinë. Që mund të thoni, më gjerësi u lindi ideja që të ndërtoni këto sera dhe puna juaj aktuale? Të gjitha llojet e bizneseve në Shqipëri kanë një nismë jo pak qesharake, do më thëmë. Ashtu ishte dhe puna ime. Unë profesion jam krejtë, ndryshe unë jam mësus. Por, në atë fshatë vogël Divjak, në vite e tranzicionit, ju e dini që më parë, edhe në vite e komunizmit, a i ka qenë një vend i mirë njofur në kultivimin e perimeve. Ka pasur rreth 6 hektar sera me çan, dhe gati mbi 50-60 hektar tunele, sera tunele. Të gjitha këto, në një natë u shkatruan,
dhe të gjithë fermerët apo banorët e Divjakës morën në shtëpi ose nga e copë hekur ose nga e copë gjam. Dhe me këto, duke pasur eksperiencën, ndërtuan në përshpite të tyre nga një copë serë, me gjam ose me plasmasë. Ishte momenti në viteve 94-95, kur edhe farnat që ishin më në tregun shqiptar, ishin degraduar, dhe ku njerëzit e mi filluan më thonin mu, orë Josif, ti e jashta, nuk mundesh do të nësillet sa farat mira nga Holanda, sepse këto që janë në tregun ton, nuk përna apin me prodhim. Dhe kjo ishte vërtet një nëzitje, ka që kënçme për mua që për ta vizituar njerë të Holland, ka të famë shumë farë në Holandën, po jo vetëm aq, i famë shumë për shumë gjëra tjera. Dhe kjo është nisi e këti biznesi që unë sot punoj. A i bani mund farat e para që i keni siel fermerve të Divjakës, qëfar kulturë është farat sot? Po mbaj mund kamion e parë me farë patate që erdi, dhe shiti ati ishte një natë pa gjumë, kur e gjithë kamioni u shiti dhe fermerat kërkoni dhe më shumë, ishte një krajësi e madhe, dhe më mendoja, wow, që është kjo kështu, qëfar mund bëhet? Qa mund dhe më mirë? Dhe më pas, endoqet e curin e kësaj fare të bimës që soli e pas disa mosh? Po, neve në vazhdimësi jemi pran fermerit, jemi pran kulturave që sjellim, pran farnave që sjellim, dhe gjithmonë i mbështesim, mundohemi të jemi sa më afër ti. Kjo nuk është për të ndihmuar fermerin, po ne ndihmojmë punën tonë. Po, një punë të madhe në serën tuaj, me sa kam parë, bëni edhe me fidanët. Keni ngritur kultivar të rinj, keni eksperimentuar disa të tjera që mua më çuditën, si për shumë për qepën. Që mund të themi për fidanët që ju kultivoni, qëfar dhe kultura që kultivoni në serën tuaj? Ajo që neve bëjmë në fidanishtën tonë nuk është në një shpike e re, përveç një kulture, qepa që thatë ju, o gjithë të tjera janë kopje e kulturave tradicionare që mbilën gjithë botën. Ajo që neve mundohemi të cilim, është një teknologi më e përparuar, një fidan më cilësor për tregun shqiptar. Dhe kjo tashmë e ka arritur vetë vetën. Ju e kuptoni që neve fillimisht kishim 300 ose 3400 metra katror, më vonë ndërtuam 8000 metra katror dhe tashmë jemi duke ndërtuar dhe 1000 metra katror të tjerë. Pra, në total ne kemi një sipërfaqe mbi 2 hektar e thjesht fidaniste. Dhe në këto është vetë puna jonë dhe cilësia e fidanit që ka bërë të mundur që neve ko pas kohë të zgjojmë fidanishtën. Brenda fidanishtës ne përdorim disa kultura, pra të gjitha perimet në përgjithësi, por ajo që është e veçanta që ne mundohemi që futëm e shumë kënaqësi në tregun shqiptar, në ratë parë ishte shartimi, sharqivit, shumë ndigjues, ndoshta edhe do të më qortojnë për këtë punë, por kjo nuk është faj jonë, është faj tokave, kjo është në të gjithë botën, në të gjithë botën, kulturat e tila si shalqini dhe pjepri nuk mund të mbilen më shumë se një herë në 6 vjetë në gjithë në si përfaqe. Dhe kjo bënd të mundur faktin që tashme tokat tona duke qenë nga strat vogla nuk kanë shansë për të mbilen më shumë shalqi. E vedhmja mundësia është që ato të shartohen. Kjo nuk është një teknologi që e solëm ne, kjo është në gjithë botën. Pa tjetër që ndo një herë këto lëmë pak shie të pa dëshiruar, por këtu ka të bëjnë me teknologjin e prodhimit. Dhe disa fermerë ndo një herë neglizhojnë atje. Dhe këtu do pasur kujdes. Që nuk duhet neglizhojmë. Por tashme është e mirë njofur në zonën tonë, salqini, pjepër shartuar, të gjitha lakrat, lule lakrat, brokoli. Dhe pastaj ne mbulojmë një pjesë jo të vogële edhe në sera, ku ofrojmë fidan domate cilësor. E reja që juve thatë, është fidan i qepërs. Nisur nga, si që kam thënë dhe misionet e galuara, nisur po prap nga kushtet tona të veçanta, nga strat vogla, si përfaqe e vogële tokës, dhe duham hershmëri, sepse nga stra e vogël do të thotë që mund ta mbjell sa më shumë për të marrë fitimin e duhur. Atëherë neve arritëm në këtë mënyrë të rikultivimit të qepës me fidan, e cila e ka dhënë tashmë vetveten e ka treguar për parësitë e saj dhe rendimenti i saj në krahasim me parë. Rendimenti të paktën është dyfishuar, po është mbi dyfishuar, është 2 herë gjys. Në parcelat tona eksperimentale ne mund të arrijmë deri në 150 tonë për hektar prodhim. Pra është një risi e madhe, jo vetëm në Shqipëri kjo. Kjo nuk është për të mburë, po është një e vërtet. Pra, zanafida një prodhimi bujësor për zonët i Divjakës dhe më gjërë, zë fill të kësera të uja ku prodhoni fidan shumë të mirë. Mund në thoni shtrirjen, kush është tregu juaj fidanën, përveç Divjakës ku ju operoni aktualisht? Për ta korrigjuar pak pyetjen në të vërtet, nuk është se puna jonë fillon tek fidani, puna jonë fillon tek farnat. E fara, po. Por një pjesë e madhe tashmë e fermerëve janë bindur për përparësitë e fidanit. Pra duke qenë në ambientet më të mbrojtura, i pastër, pas mundje,
dhe në kohë më, më cilësore, fermieri, një pjesë e mirë e fermierit shqiptar, ka vendosur të investojë në fidan, në blerje fidanësh. Patjetër që neve mundohemi të mulojmë sa më gjerë në tregun shqiptar, por edhe më gjerë. Neve eksportojmë në Kosovë, eksportojmë në Maqedoni, eksportojmë në Bullgari. Dhe jemi sot për fatin e mirë në negociata për të mbuluar edhe një pjesë të madhe të tregut në Tuz, në pjesën shqiptare të Malit Zi, ku edhe atje për fatin tonë të mirë, më punëtorë dhe më bujë më të mirë janë shqiptarët tanë. Po, më ka bërë përshtypje para disa kohësh dhe tregjet e shumta që operojnë në Divjak, pra tregjet të mirë organizuara, kam parë automjetet tonazhit të lartë me targa deri nga Rusia e largët, Kroacia, Çekia. Pra, si është arritur gjithë ky sukses? Pra, bashkëpunimi juaj me fermerët e zonës është edhe cilësia e këtyre produkteve? Edhe kjo është një prallë e bërë realitet. Kur kam qenë i vogël, bashkë me shokët e mi të lagjes, neve numëronim se sa Albania në atë kohë, pra Maune, me shalqin nga arkohesh në Divjak në drejtim të vendeve. Dhe mbaj mend që një ditë ne me shokët e mi kemi numëruar 8 kamiona që ngarkuan brenda ditës në Divjak dhe shkonin për eksport. Ky ishte numri më i madh rekord në atë kohë. 8-9, unë kaq më i mend. Dhe unë gjithmonë mendohesha kur neve ndonjëherë do të arrim të rikthejmë eksportin fillimisht në Divjak. Në vitin 99 është kjo bisedë dhe mendojmë që nga viti 2005 në Divjak mund ngarkoheshin mbi 20-30 kamiona. Pra ishte një sukses i jashtëzakonshëm me futjen e teknologjive të reja të kultivimit të shalqinit dhe pjeprit. Sot tashmë është vërtet që ka disa tregje, sepse blerës janë të ndryshëm dhe një treg apo dy nuk mund të aplotësojnë dot kërkesat. Koha e lëvrimit të shalqinit dhe pjeprit është e kufizuar dhe kjo kërkon që brenda ditës ngarkohen shumë kamion. Një treg aq mund të ofrojë. Për veten tonë edhe tek tregu jon nuk ngarkojmë më shumë se 10 kamion. Pra, kur ndërkohë kërkesa është për 20 e më lart. Prandaj ka lindë nevoja edhe për tregjet tjera, të cilat gjithë së bashku ndihmojmë në të njëjtën punë, në evadimin e produkteve të Divjakës. Po, të flasim pak edhe për tokën e begat të Divjakës. Pavarësisht puna juaj e fermerëve në bashkëpunim me njëri tjetrin, por unë kam dëgjuar që toka e Divjakës shumë e begat, e ka falur Zoti të tillë. Mund ta thoni çfarë lloj toke është kjo dhe disa nga kulturat rekord që merren disa prodhime në vit? Po. Kjo është një përzierje, është e vërtet që mikroklima që ka ajo zonë Divjaka, pra, tokat ranore, një mbrojtje kaq të mirë që na bën pylli i Divjakës nga errat e detit. Gjithashtu bregu i kodrave në veri, në lindje, më fal, nuk na e mbrojtur nga errat e ftohta, krijon një mikroklim që ky vend e ka. Gjithashtu pasuria e madhe në ujë ndërtoksore, sepse ju e dini që gjithë sistemet e vadisjes janë prishur, na jep një përparësi neve për të mbjellur më shumë se dy kultura në vit. Po, është e vërtet që çdo fermer në Divjak mundohet të marrë 2 deri në 3 kultura në vit. Dhe kjo është një përparësi e tokës, por dhe e mënyrës kultivimit. Këto janë të përmbledhura bashkë. Dhe kulturat kryesore në Divjak janë patate, patate e hershme dhe patate e vonë. E hershme neve quajmë kur e mbjellim në janar dhe e vonë kur neve e mbjellim në gusht. Dhe prodhimin e marrim në nëntor dhjetor. Tashmë ka sapo ka filluar vjelja e produktit të dytë të patates. Rëndësishme është karrota gjithdhjetore pothuajse, brokoli pothuajse gjithdhjetore, lule lakra gjithdhjetore, kërkesa është e lartë. Dhe pastaj janë shalqini, pjepri. Pastaj janë edhe gjëra të tjera me delikatesë. Për shembull panxhari i kuq, është një specialitet i joni, shumë i shijshëm jep ajo zonë atje. Pra, toka e Divjakës, përveç të tjerave, toka tranore, janë të shplara, japin një produkt të shijshëm. Janë dhe të kollajta për të punuar? Po, avantazhi tjetër është, ranoret hynë lehtë traktori, pra, ne duam një orë për shoqëshiu dhe ne me njëherë mund të hymë të paktën për të vjelur produkt. Po, disa nga kulturat e tjera perimore, mund nga përmëndin që kultivojnë më shumë fermerët e Divjakës. Unë kam parë që kultivojnë dhe në tokat hapura, përveç serave. Po, jo, Divjaka flasim në fush, janë shumë pak sera. Pra, në fush të hapur, janë ato që ju në thash. Pra, patate, kok lakër, karot, lule lakër, brokoli, shalqi, pjepër, dhe pasaj delikates mund të ketë rep, mund të ketë pak panxar, edhe në gjithë tjetër e vogël që kërkon tregu. Aktualisht në serën tuaj, ku ju punoni, cila është procedura e punës
në këto momente që flasim dhe kujtë procedure I parafroheni më afër pra që do të ndiqni në të ardhmen e afërt. Po, neve një avantazh që na jepet për arsye të atyre fakteve që thash më sipër, pra tendenca e fermierit shqiptar dhe divjakës për të mbjellë 2 deri në 3 kultura në vit, na jep dhe neve fidanistës avantazh për të mbjellë më shumë fidan brenda serës. Neve sapo kemi mbaruar mbjelljen e fidanit qepës dhe sapo kemi filluar mbjelljen e fidanit domates për sera për sezonin e ardhshëm. Dhe porositë e para janë për në gjysmën e parë dhjetorit. Dhe si e parashikoni ardhmërinë e kultivarit pra fidanit të qepës? Ai tashmë e ka vendosur vetveten. Ai është tani më dominant. Kërkesa është janë mësuar fermerët me këtë tani dhe kërkojnë gjithmonë? Ne nuk I plotësojmë dot kërkesat për momentin. Kërkesa është më e lartë se sa mundësia që ne të prodhojmë fidan. Po. Ç'mund ta thoni pak për punën e fermerëve të divjakës? Domethënë, ndoshta ka banor në divjak që nuk kanë punuar dikur në bujësi. Pse janë afruar kaq shumë këtij sektori pra, kaq të rëndësishëm? Mendoj që kultura e punës në këtë fshat divjak është e ka hershme. Ajo që vjet re ishte fakti që shumë banor të fshatit ton u larguan sikur të gjithandej në emigracion, kryesisht në Itali, por edhe në Greqi. Dhe ajo që vjet re kohë të fundit për arsye të kushteve ekonomike jo të favorshme në këto vende, ne shikojmë që shumë banor tanët kanë filluar të kthehen. Dhe disa prej tyre meren edhe me bujqësi. Kjo është një përra parësi. E veçanta që unë shikoj, këta sjellin me vete edhe një lloj kulture pune, të cilën janë mësuar për qënë sinqert, pa tjetër që kultura e punës në vendet për rreth nesh, sidomos në Itali, është më e rregullt, më me kulturë. Pra punohet me një orar më të zgjatur, dhe më korrekt në punë. Më disiplinë. Dhe më disiplinë. Dhe kjo ka ardhur, dhe ne e vërejmë. Unë kam në ndërmarjen time dy kunonjës, cilët kanë ardhur nga emigrimi, dhe cilësia e tyre punës është e pa krahasueshme me tjerët. Disiplinë në punë. Dikur kemi dëgjuar për profesionin e agronomit. Ndoshta agronomi është një profesion që ende ushtrohet në divjak dhe a bashkërendoni punën ju me këta agronom pra të vjetër dhe të rinj që sapo ka mbaruar shkollë, si është ecuria e këtij profesioni, me që duhet kaq shumë në divjak? Një pyetje shumë e këndshme, mendoj unë, ishte kjo. E vërteta është që patjetër një brez, një armatë të agronomës në zonën tonë janë prezent. Shpeshherë ata janë edhe burrë të mirë, por edhe agronomë dhe këshilltarë të mirë. Ne gjithmonë, unë për veten time shpeshherë konsultohem me ta. Jam konsultuar në vazhdimsi. Kote fundit noshta nevoja është më e pakët, sepse dhe ne kemi kryuar kulturën tonë atë punë, po më herët, unë shpesher konsultuasha me ta dhe kemi kryqëzuar shpesher mendime dhe eksperienca. Ajo që është një ngërës, është bashkveprimi ose bashkëpunimi me një brez të ri agronomës, e cila në Shqipëri mungon. Dhe kjo është një fatkeqësi. Dhe unë nxis shumë të rinj të kthehen te profesioni. Është me shumë vlera. Ku ka gjë më të bukur sa të rritësh një pim? Ta shikosh se si e mbjell, ta shikosh se ajo me orë, me ditë, rritet, zhvillohet, dhe ti të arrish ta mbrosh, të bësh sa më shumë rendimente, dhe të furnizosh me të banorët për qarkas për të ngrënë. Nuk e di, më duket shumë herë më e këndshme sa ndërtosh tulla apo pallate, një gjë e vdekur. Këtu jemi një jetë gjallë. Prandaj, ju ftoj të gjithë të rinjve ta shikojnë me shumë dëshirë të profesionin kaq të këndshëm. Zoti Josif Goreja, atëherë me që jemi në fund të emisionit tonë, me që ju morët pjesë në emisionin slogan, a keni një slogan për të thënë për gjithçka folëm bashkë një rezume të kësaj bisede të shkurtë që folëm në studio? Po, unë do të kisha. Për të gjithë fermerët shqiptarë, vazhdoni me këto ritme, me këtë dëshirë, me këtë përkushtim në bërësin tuaj, në fermën tuaj. Pa tjetër, që ju shikoni që neve me dhe pandimën e politikanëve tanë kemi mundur të çajmë tregjet europiane, tregjet bashkë, për rreth nesh dhe më gjerë. Ne duhet së bashku të detyrojmë politikën të tërheqim vëmendjen tek bujqësia. Faleminderit. Faleminderit juve. Kënaqësi. Të nderuar televizionistë, këtu i vjen fundi emisionit slogan për ditën e sotme. Miru pafshim në emisionet e tjera.